pas ngjarjes, Turqia ka bllokuar të gjitha mediat sociale, do të thonë YouTube, X, Instagram, Facebook, TikTok, të gjitha këto, të gjitha lajmet që djep një orë gjysë pasi ndodhe se sulmi terrorist, në Turqi nuk shofim ma këtë lajme të gjitha anshme që mund të shofim nga media sociale apo nga nëpër, vetëm parë prezentojnë televizionet turqë si në një kohë të vjetër, dhe më thëtë që keni pas të edhe, qatë të atje, dhe për këtë arsye, pes janë, dhe më thëmë, thuet zyrtarisht, dhe është ndëluar edhe me një ligjë, me një vendim të gjykate, që çdo informacion që nuk është zyrtar, është ndaluar dhe ka dënim. Për këtë arsye, nuk mund të flasim me shumë gjëra, çfarë kemi pa, por, sa është lejuarme, kemi 5 të vdekur, 22 të plagosur, 22 të plagosurit, 3 janë gjenje jotë mira, më njëri është gjenje kritike shumë, kurse për personet si që thash, dhe më thonë që ajt personat janë qift, një burë, një grua, apo një djallë dhe një vajzë, kurse të dhenë atjera zyrtare, pas në orë të bonat e mbrëmjes, se përsonat ende nuk kam të dhëtë të dhenë zyrtare, përënësime zyrtare, por është kë sëmë terrorist i përket PKK-s dhe për këtë arsye në orët e mesnatës ushtëria turke ka bërë 24 operacione në veri dhe në veri të Irakut dhe të Siris. Ka dyshim që sulmusit janë të lidhur me kurdët, me Kurdistanin diçka? Jo, me kurdët, me organizatën terroriste PKK, sepse këtë duhet të ndajnë atë kurdit dhe organizatët terroriste PKK, të gjitha prononcimet qoftë zëvendës presidentit, të ministrit punëve të mbrëmshme, të kryetarit të parlamentit, por edhe vetë struktura e përbërjes së këtij akti terrorist në Ankara i përket totalisht akteve terroriste të tjera që ka ndodhur në Turqi, po ka ngjo organizatë shprehen zyrtare turqë, dhe për këtë arsye, pavarësisht se emrat e personave, të dy personave, të asaj gocës dhe të asaj aty çuni nuk të dihen, sepse kanë ngelë të vdekur aty në dy luftim, përsëri ky akt terrorist është bërë nga PKK-ja, thonë zyrtarët turqë. Mirë, a është paralajmëruar apo është dyshuar që mund të ketë ndonjë rast të tillë, ndonjë sulm të tillë terrorist? A kanë uhatur diçka të tillë Turqia? Jo, fare, në të kundërten, pardje, ortaku më kryesori Erdoganit që është në qeveri, kryetari partisë ultranacionaliste turke, MHP-s, Devlet Bahçeli, u tha që i bën thirrje liderit të kësaj organizate turke, të organizate terroriste PKK, që është që në vitin 99 ishte dënuar me vrut të përjeshëm në Turqi, Abdullah Öcalan-ët i thotë që e bën thirrje, domethënë popullit turk dhe kurdëve, të gjithë kurdëve dhe organizatës terroriste PKK që supozohet të drejtohet nga lideri i tyre shpirtëror që është Abdullah Öcalan-ı në një burg në një ishull të Turqisë, e bën thirrje që del nga burgu, hajde këtë në parlamentin e Turqisë dhe bën një fjalim që këtë organizatë terroriste PKK të afshinin nga faqja dheut, edhe kjo ishte gjëja shumë e rëndësishme e ditës, kur pasi kaluan 24 orë nga ky prononcim, bëri një akt terrorist shumë të madh në Turqi, se si është puna, në përte që nuk e dim, plus që e kemi të ndaluar informacionin këto, por është një akt që letë për të dyshuar në të gjitha anët qofë nga bërësit qofë nga vend ndollja, sepse vendolja ku është bërë akti terrorist është një nërë qenjat kryesore të Turqisë, ko mund të themi, më thamë të 5-6 vite të fundit, së dekadën e fundit Turqia dhe prodhimin e lloj shmërisë së armëve, ka marrë emër në botë, ka bërë emër në botë, në prodhim turk, dhe në atë vend të ndodhi një akt terrorist kaq i madh, me vërtet që është, më thamë ka dhe probleme sigurie ka pas atë, dhe më thamë inteligenca besoj që nuk ka qenë informacionet e dura, sepse nuk ka ndodhë në një shopping center që hajtë se nuk të ditë në një vend të tjilë. Kjo që, po.
Mirë, të faleminderit shumë Sokol për këtë lidhje direkte.